shkruan Frokçupi. Rith e ka origjinën në Tiranë dhe është themeluar menjëherë pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpallën Sali Berishën si minues të Shtetit Demokratik, i korruptuar i madh dhe shantazhues i drejtësisë. Organizata e tij thon se u krijua në stadiumin e Tiranës, por që nga data 11 dhjetor, në stadium nuk ka mbetur asnjë shenjë e organizatës. Ajo u quajt Rith Emelimi ose Rith. Ndërsa Is e ka zanafillën 18 vjet më parë në vitin 2003. U quajt Shteti Islamik, Islamic State, dhe u krijua në Irak. Edhe Shteti Islamik hodhi rënj si pa u dukur, pikërisht në momentin kur në Irak ra diktatori Saddam Hussein. Madje si që tregojnë vëzhguesit, teksa Saddami kërkoje në shpellën ku kishte lëshuar mjekër, këta të tit krijonin ISIS-in. Organizata militare IS ka jetuar deri në vitin 2020, por gjatë gjithë kohës, edhe kjo organizat pa adres, shtet pa teritor, pas elitë njohur e shpallur botërisht. Në udhëheqjen e Abu Musab al-Zarkavi, IS ishte përgjegjës për disa nga sulmet kriminale më spektakolare dhe brutale në botë. Vetë shefi i organizatës u shpalli pa dëshirueshëm kudo ku kapej. Ndërsa njerëz apo grupime që nga halli ose nga hobi e kalojnë jetën pa banesë dhe pa adres, nga kjo kategori ka plot bota, por këta janë paqësor, nuk shpallin luftë konflikte, nuk kërkojnë të marrin pushtet dhe nuk kanë mbi vete krime të së shkuarës. Pse kjo mani që organizata të mos ketë as territor, as adres, as banesë? Ndërsa njëra prej të dyjave IS kishte mbushur botën e të mjerve me shpresën se kalifati do të ketë gjithë botën si territorin e vet, kjo nuk u realizua dhe mund të besohej vetëm nga ushtarë të bindur e patru. Lufta e pare ISIS ishte lufta kundër Amerikës dhe do të fitonte. Kjo nuk u bë. Shikojeni sot. Rith ose Rith Emelimi, udhëhequr nga Sali Berisha në Tiranë, ka një synim konkret, por double synim. Nga njëra anë ka interes të marrë territoret e Partisë Demokratike, domethënë selin e saj, flamujt, logot, zyrat, telefonat, vulën e të tjerë. Dhe nga ana tjetër edhe sikur PD e Bashës të zgjohet në mëngjes e të thërras Berishën e t'i thotë zoti Berisha ja po të dorëzoj territorin, Rith nuk e pranon këtë. Këtu në Tiranë ka një zgjim më të madh se në Irak. Këtu edhe luftëtarët e Rith e dinë se nuk janë për atë punë. E para e dinë se populli i Shqipërisë ka hedhur jashtë pushtetit për krimet dhe korrupsionin gjigant që kryen. E dyta se edhe sikur t'u japin të gjitha veglat, këta nuk i përdorin dot. Kryesoria sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fuqia më e madhe e botës, që po kështu ishte edhe në vitin 2003, ka deklaruar se Rith nuk do të ketë asnjë kontakt me superfuqinë dhe botën perëndimore. Shqiptarët nuk mund të pranojnë një parti anti-amerikane dhe me tendencë ISIS, domethënë të llojit ekstremist. Po atëherë pse vallë këta e duan jetën si endacak? Arsyet janë pafund. Nuk gjendet adresa e asnjërit, po të kërkohen në prokurori apo në gjyq. Ja për shembull, këta kanë dërguar dje statutin e tyre për gjykim në gjykatën e Tiranës. Ku do të drejtohet postieri për të njoftuar mbi gjyqin? Po në datën 21 dhjetor, kur të nisë sesioni Open Balka në Tiranë dhe kur Rith do të ngrejë më këmbë popullin për të ndaluar samitin, vallë ku do të drejtohet prokuroria për të dërguar flet ndalimet? Po nesër kur do të mbahet kuvendi i PD-s dhe këta kanë deklaruar se do ta prishin kuvendin e atyre, ku do të strehohen pas revolucionit? As për festat e Krishtlindjeve dhe vitit të ri këta nuk kanë adresë, nuk po flas për vilat luksoze të liderëve dhe për kacollet e budallënjve që ushkojnë pas liderëve. Këto dihen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.